Shalom dhe mirë se erdhët në Viafta Izrael, një shprejhje që do thot, të thotë duaje Izraelin. Juftojmë të qëndroni me ne për 30 minuta, nërko që mësu e doktor Baruk do të nëmësoj nga Biblia. Doktor Baruk Korma në mësimin e ti kushton një vëmëndit dhe veçan, qufë originale dhe kontekstit kulturore të shkrymi të shendë. Doktor Baruk është lektori kryesor në institutin Zera Avraham në Izrael. Me gjithse aty lëndë të tjepen e brejishtë, Doktor Baruk e ka përkënajë si të ndjek të lëgjerat dhe në gjurë Shqipe. E të ndjekim. Nëse ju jepet mundësia për t'u afruar për para përëndis, që të shkoni për para fronit të ti, dhe nëse a i do t'ju thoshte, e janë në të djathë të ndime. Besoj se edhin i traditën. Eksiston një tradit në oboret mbretërore. Nëse t'i kush, do t'i qase mbretit, dhe nëse mbreti, do të kërkonte që a i të shkonte nga e djathë të mbretit, Kjo do të thoshte se mbreti ishte i predispozuar t'ia plotësonte kërkesën. Prandaj, nëse mbreti mbi mbretër do të thoshte juve, e jani tek unë nga djathta dhe ju mund t'i kërkoni atij çfarë do gjëje që dëshironi, cila do të ishte ajo? Pjesa më e madhe e njerëzve do të mendonin për ndonjë dhuratë që mund t'i kërkonin. Ama më e rëndësishme se sa një dhuratë nga Hashemi, Perëndia, pra më e rëndësishme se dhurata do të ishte prania e tij. Kjo do të ishte gjë më e zgjuar që mund të thoshim pra të kërkonim të qëndronim për jetë të jetëve aty, në pranin, pranti, të mbretit mbi mbretër dhe zotit mbi zotër. Një nga gjërat që do të shohim sot në këtë studim është një dëshirë mes atyre që duan të shërbejnë Perëndis më shumë se çdo gjë tjetër, që duan të jenë afër me të. Nxjerrni Biblën tuaj dhe le të shohim së bashku librin e Markut, kapitulli 3. Libri i Markut, kapitulli 3. Tani, Studimin e kaluar pam që kishte njerëz që po vinin tek Mesia Jeshua nga një sër vëndesh të ndryshme, jo vetëm nga Galilea, ku ai ishte duke kryer shumicën e këtyre shënjeve dhe mrekullive, dhe ku ishte fokusuar përgjithsisht për të dhënë mësim, por ata po vinin edhe nga Judea, në jug, nga qyteti i shenjtë i Jerusalemit, nga lumi Jordan, nga lindja e lumit Jordan, madje edhe nga Idumea, që ishin armiqt e popullit Perëndis. Ndikimi i ti tij ishte i jashtëzakonshëm, dhe jo vetëm në këto vende por gjithashtu edhe nga veriu në Liban, nga Tiro dhe Sidoni, dhe ata po vinin, por pse? Një nga gjerat që shohim është që ne kemi tendencen të vendosim theksin të kshenjat dhe mrekulit, në vend që të kuptojmë se theksi duhur duhet jetë tek e vërteta. Të gjitha këto shenja dhe vepra, këto mrekulli dhe shërime, edhe pse ato i shimbekim, ato gjithse si morën fund, pra duhet të them se ato që rimorën shikimin e tyre, ato që morën si që javën e kaluar fuqi në dorën e tyre të djath, eventualisht do të vdesin. Por, është vetëm e vërteta. E vërteta e mesajit të shpengimit, e vërteta e përëndis ajo që na jep jetë të përjetëshme. Dhe rezultati jetës të përjetëshme është që të afrohemi në pranin e ti, ku do të kalojmë përjetësin me ta. Por nëse nuk është kjo qëllimi juaj, nëse nuk është kjo dëshira juaj kryesore, atëherë keni humbur një nga të vërtetat më të thjeshta të shkrimit. Atëherë letë filojmë e lam javën e kaluar tek vargu 9, kështu që po e fillojmë aty. Pam pra këtë reagim të madh. Njerëzit në masë që vinin përpara ti, dhe lexojmë në vargu 9 që ai u tha dishepujve të tij të kenë gati një bark për shkak të turmës. Pra kishte kaq shumë njerëz që po vinin, saqë ai kërkoi një bark të përgatitur që të dilte pak më tutje bregut në det. Pra në detin e Galilesë sepse a i ishte e shqetsuar, si në fund të ati vargu, që të mos e shtynë turma ishte edhe një arsye tjetër për këtë, sepse nëse vazhdojmë të lexojmë pa atë tekst, na thuhet, duke qenë se ai kishte shëruar shumë veta dhe si rrëdhoi kishte ende të tjerë që vinin dhe binin përmbys përpara tij, që ai të mund dhe ky është Chelsi, që ai ti prekte. Pra ata e vinin tekstin tek prekja e tij. E nga shkrimi që ndonjëherë Mesia i vuri duart mbi dikë dhe ai u shërua. Herë të tjera ai bënte një përzierje me baltë dhe pështym, duke përdorur atë si një mënyrë për të sjellë shërim. Nërsa kështë e raste, kura ju tha njërzve të shkonin diku, dhe kështë e pra një larmi mënyrash. Por të gjitha ato mënyra zbulonin një të vërtet të rëndësishme, një të vërtet shtes që po u zbulohe në atë ko. Por pikë së pari, ne duhet të shohem se a i ishte zot në bëgjithë shka. A i mund të shëronte, mund të kryonte, mund të bënd të gjithë shka thjesht duke e thirur në egzistencë me antë të folurit. Kështu që, disa studiues dhe unë bje dakort me ta, thon se jo vetëm që donte të, të kishte pak distancë me ta, jo vetëm sepse nuk donte ta shtynin, por gjithashtu për të treguar se teksi nuk ishte tek prekja e tij, që do të thotë tek trupi fizik i tij. Përse e them këtë? Para disa kohësh kur isha duke dhënë mësim rreth faktit se Mesia dhe do ta shohim këtë pas pak, pra që flet rreth Mesias, siç bëri në fjalët e para të Vargut 1 ose të kapitullit 1 ku e quan birin e Perëndis, dhe kjo shprehje biri Perëndis zbulon natyrën hynore të Mesias. Dhe para disa kohësh dikush më shkroi një letër dhe më tha: "Tani, në qoftë se Jeshua është Perëndi dhe i vdiq mbi atë kryq, kjo do thotë që vdiq Perëndia, apo nuk është kështu?" "Jo, nuk është kështu. Pse? Sepse mbi atë dru, ai që vdiq ishte trupi i ti tij fizik. Trupi nuk ishte hynor. Hynor ishte identiteti i ti, tij, se kush ishte që do të thotë fryma e Mesias, jo mishi. Dhe prandaj edhe këtu shohim se theksi nuk binte tek prekja e tij, pra trupi i tij fizik, por siç do ta shohim, ishte tek identiteti i tij dhe tek e vërteta që tha. Prandaj le të shohim përsëri vargun 10. Duke qenë se ai kishte shëruar shumë vet, kishte të tjerë që ran përmbys përpara tij, që ai të mund t'i prekte. Kush ishin këta? Të gjithë që kishin dhe ka përkthime të ndryshme për fjalën e fundit të tekstit. Disa bibla thon sëmundje, disa thon shëndet të ligj, disa thonë murtaja. Por thelbi këtu që duhet të shihni është ku? Kjo fjalë në gjuhën biblike është nga e njëjta rënj që vjen nga ideja e të qenë të fshikulluar ose i instrumentit që përdoret për të fshikulluar. Dhe cili është theksi këtu? Theksi këtu bie tek dhimbja dhe vuajtja. Pra, këta njerëz ishin të dëshpëruar, këta njerëz ishin të lënduar, të lënduar fizikisht, ndoshta emocionalisht. Dhe do ta shohim pas pak që ishin të lënduar nga ana frymërore dhe ata ishin në një situatë të dëshpëruar dhe erdhën fuqishëm përpara tij. Shohim në shkrim çfarë bëri ai. Ai shëroi shumë prej tyre, që do të thotë se shumë njerëz u shëruan. Vargu 11. Tani këtu theksi nuk është tek dhimbja, por ajo mund të ishte shkaku ose burimi i të gjitha këtyre problemeve. Në vargu 11 thuhet dhe frymrat e ndyra, pra edhe ato ishin aty. Me shumë gjasa ekziston një lidhje mes këtyre sëmundjeve dhe këtyre frymrave të ndyra por vini re reagimin e tyre. Dhe ky është një nga rastet e ralla ku mund të mësojmë diçka nga një frymë e sepse çfarë bën ato? Shikojmë përsëri në vargun 11. Dhe frymërat e dyra, kur ata e shihnin, tani është pak i çuditshëm teksti në shqip, por në gjuhën biblike fjala që bie teksi është atë. Për të thënë se kur do herë që ata e shihnin, çfarë ndodhte? Binin përmbys përpara ti dhe bërtisnin, duke thënë: Ti je biri Perëndisë. Ata u preken nga kjo e vërtet. Tani të gjithë do të preken nga e vërteta e Mesias, por pyetja që ngrihet është çfarë do të bëjmë pasi të preken. Këto frymra nuk ishin zgjedhje tjetër për shkak të autoritetit të tij, për shkak të pushtetit të tij, për shkak të identitetit të tij, dhe mos u gaboni, sepse kur ato thanë biri perëndis, e kuptonin shumë mirë se ishte perëndia i mëshëruar, perëndia me ne, dhe prandaj ato ran përmbys. Tani ajo që është po aq e rëndësishme është përgjigjja e tij. Lexojmë në fund të këtij pasazhi, në vargun 12, por ai i qortoi rreptësisht që atë dhe përsëri këtu kjo fjalë merr theksin që atë të mos e bënin të njohur. Por pse? Sepse mendja të shkon që ai do të donte që të gjithë ta dinin se ishte Mesia. Kjo është pjesërisht e vërtetë, por kemi aluduar tashmë më herët në një studim tjetër për faktin se problemi ishte mënyra se si njerëzit, se si turma do ta kuptonte termin Mesia sepse ata po mendonin rreth fizikës, e mbani mend, E pam tashmë që theksi ishte tek prekja, të preknin atë, trupin e ti. Ata po mendonin për fiziken, rezultatet fizike të ardhjes së Mesias dhe ka rezultate fizike të prekshme të themelimit të mbretërisë së Perëndisë. Dhe kjo është që kombi i Izraelit të marr pozitën e tij të dhënë prej Perëndisë si kreu i kombeve, që do të thotë të nënshtroj armiqtë të Izraelit, ata fizikët, pra që ata të mposhten dhe ka plot rezultate të tjera fizike të cilat janë të mrekullueshme. Por duhet të kuptoni se për të gjitha këto rezultate fizike kërkohet pikë së pari që të ketë një vepër frymërore, që do të thotë se mëkati duhet ballafaquar. Pra, ato janë të kushtozuara. Se problemi është që asnjëri nga këta njerëz nuk kishte ardhur, asnjëri prej këtyre individëve nuk po kërkonte faljen e mëkateve. Ata thjesht po kërkonin zgjidhjen fizike të problemit dhe rezultatit të mëkatit, por jo bërthamën e mëkatit. Prandaj, Mesia i qortoi demonët, ato frymëra të ndyra, sepse ai donte të riedukonte njerëzit rreth faktit se ishte domosdoshme që Mesia të vinte në këtë botë, të vuante dhe të vdiste, dhe ta jepte jetën e tij si një shpërbles për botën. Dhe shohim këtë ndërsa lexojmë edhe më tej në Beslidhjen e Re. Shohim se shumë shpesh apostulli Paul shkonte ditën e Shabatit në sinagogë dhe mësonte atje që ishte domosdoshme. Dhe kjo fjalë është shumë e rëndësishme sepse ishte absolutisht e kërkuar. Ishte kusht që biri njeriut, pra Mesia, duhet të vuante dhe të vdiste. Por ditën e tretë të ringjallë prej së vdekurish. Le të vazhdojmë tej. Le të shkojmë së bashku në pasazhin e dytë, që fillon me vargun 13, ku na thuhet se pastaj ai u ngjit në mal. Ai u largua nga gjithë ajo rëmuj, nga gjithë ato njerëz që donin të kishin vëmendjen e tij dhe bëri diçka. Pastaj ai u ngjit në mal dhe thiri pranë vetes ata që deshi, dhe qëfar nodhi, dhe ata erdhen të ka i. Pra, qëfar po bën këtu? A i dhe do të shohim këtë shumë qartë që a i po thret 12 dishepu e ti. Do të shohim se numëri 12 shfaqe dyher dhe numëri 12 mos e humbisni në aspektin biblik numëri 12 litet me 12 fiset e Izraelit dhe a i zjedh 12 dishepuj. Jo për të zvëndsuar Izraelin, jo për të zjedhur një popull të ri, një popull tjeder, por për të theksuar edhe një herë rëndësinë që ka Izraeli në planin e Perëndisë. Jo shumë larg, po jepja një leksion rreth përmbushjes së qëllimeve të Perëndisë dhe morëm në shërtim një profeci dhe në thelb të asaj profecie qëndron ajo që, jo që Perëndia do t'i bëjë Izraelit në ditët e fundit, popullit të Izraelit dhe vendit të Izraelit. Prandaj, le ta shohim këtë vark edhe një herë, vargu 13. Pastaj ai u ngjit në mal dhe thiri pran vetes ata që deshi dhe ata erdhen tek ai. Kujdes këtu, mos e humbisni a i i thiri, por ata duhet të ragonen, të përgjigjeshin. Dhe një nga pyëtjet që duhet të bim vetës vazhdimisht kër shohim fjallin e përëndis është Apo i përgjigjemi mi ati ashtu si duhet? Apo reagojmë në mënyrën që a i dëshiron? Mos e humbis në mënyrën kjo se si është nërtuar kjo fjali. A i thiri ata që kishtë dëshirë. Dhe ata ju përgjigjën dëshirës e ti, jo dëshirës e tyre. Dhe vargu 14, dhe a i, i bëri 12 tani. Hera e parë që përmendet numri 12, përmendet në trajtën e pasquar. Thjesht thuhet dhe ai bëri 12, të cilët gjithashtu i caktoi si apostuj. Por çfarë është një apostull? Mund të shohim fjalën greke, apostelo. Dhe të shohim se fjala stelo do të thotë ti je i dërguar dhe fjala apo do të thotë nga. Pra, thjesht dikush që është i dërguar, që do të thotë është i dërguar nga Mesia. Dhe kjo terminologji ka të bëjë me dhënien e një autoriteti, të cilën do ta shohim shumë shpejt. Por, këtu apostoj. Zakonisht ne mendojmë se pikë së pari mendësia kyçe e një apostulli është ajo për të cilën ai është thirrur të bëjë. Ai është dërguar atje ku është thirrur të shkojë. Por nëse shohim shkrimin, shohim këtu diçka pak më thelbësore. Dhe cila është kjo? Le ta shohim përsëri vargun 14. Dhe ai bëri 12 të cilët gjithashtu i caktoi si apostuj me qëllim që dhe kjo është një fjalë e rëndësishme sepse ka të bëjë me qëllimin parësor. Dhe cili është ky qëllim? Shkrimi thotë që të rinin me të. Ky është çelësi. Nëse duam të jemi një shërbëtor, nëse duam të përdoremi nga Perëndia, nëse duam të përmbushim qëllimet e Tij në mënyrë thelbësore, atëherë duhet të rrimë me të. Dhe kjo është arsyeja që e filluam këtë studim duke thënë, nëse mund të kërkonit diçka Perëndis, çfarë do të kërkonit? dhe nëse thoni, unë do doja të merja këte, do doja të bënte të këte për mua, do doja të më të këte problem, të mere me atë nevoj, apo që fërdoj qoftë. Të gjitha këto gjëra, zbulojnë se po mendojmë njësoj si këto turma njerëzish. Por që farë bërja i? A i unë gjitë në malë, u largua për e tyre. Pa tjetër, i bekoj, por thelbi që duat të ndaj me ju është ky. Për parsin më të madhe, e marin ata që i përgjigjen vullnetit të mesijës i cili është që ne të rrim me të. Ky është një apostull. Ky është një dishepull. Le të vazhdojmë leximin e vargun 14. Dhe ti dërgonte. Tanë kjo është e rëndësishme. Nëse nuk rini me të, nëse nuk keni afërsim me të, atëherë nuk do të jeni i dërguar i ti për asgjë. Nuk mund të jeni një shërbëtor i tij besnik. Pra, ti dërgonte, që ti bënin çfarë? Mos e humbisni këtë. Pikse pari që të predikonin. Dhe kjo fjalë ka të bëjë me predikimin e të vërtetës së Perëndis. Sepse shikoni pak, ne duhet ta japim të vërtetën në mënyrë që njerëzit të mund të përgjigjen ose reagojnë. Po si reagon dikush ndaj të vërtetës? Përgjigja është me besnikri, sepse në hebraisht e njëta fjalë për të vërtetën lidhet me fjalën besim. Kur flasim për besimin, do të thotë të reagojmë siç duhet ndaj të vërtetës së Perëndis. Kështu ata shkuan, ata oporositën, u ngarkuan para se gjithash që të ndanin të vërtetën. Tani, kur mendojmë për gjërat frymërore, plasim për frymën e shenjtë. Si quhet ai? Fryma e së vërtetës. Nëse duam të adhurojmë Perëndin, duhet të adhurojmë atë në frymë dhe në të vërtetë. Në shkrim na thuhet se ai është udha, shenjat dhe mrekullit dhe jeta? Jo. Ai është udha e vërteta dhe jeta. Pra, nëse i bëjmë një studim të mirë fjalës e vërtetë, do të shohim se e vërteta është thelbësore për çdo gjë që Perëndia dëshiron të bëjë në jetën tuaj dhe përmes jetës tuaj. Ajo është e rrënjosur në besnikërinë e Perëndisë dhe besnikëria jon është atëher kur pranojmë besnikërinë e ti në jetën ton. Edhe një herë këtu, ai i dërgoi që të predikonin dhe vetëm për shkak të asaj të vërtete që kishin marr, shikoni vargun 15. Vetëm atëherë kishin pushtetin. E mbani mend këtë fjalë, eksusia. E kemi mësuar është autoritet, por që ka brenda saj gjithashtu edhe i pushtetit. Egziston një mardhënje e pandar mes të vërtetës së përëndis dhe pushtetit të përëndis. Kështu ledzojmë, dhe a i i dërgoj të predikonin, dhe o dha pushtetin të dëbonin demonet. Tani ajo që shojmë këtu është se me antët të vërtetës, vjen pushteti. Me antë këti pushteti, vjen autoritetin bjarë mikun, për të amposhtur dhe për ta dëbuar atë. Pse? Mesia ka të reguar një shëmbëlltyr shumë të njohur, që thot, a i flet për dikë i cili është indikuar nga një fryme ndyrë në jetën e ti, dhe a i punon fort, bëndi sa gjëra dhe fryma largohet, por a i nuk reagon me besim, që do të thot se a i nuk ka një mardhen një personale me Mesian. Ga e dim këtë, a ti i mungon fryma e shend, dhe për shkak se i mungon fryma e shend, në jetën e ti që ndron një zbraz ti, dhe qëfar ndoth, a i demon po një të që kishte, rikthehet dhe sill shumë prej miqve të vet me vete. Dhe gjendja e fundit e këtij njeriu është më e keqe se gjendja e parë. Pse? Sepse nuk është ajo e vërtetë, nuk është ai autoritet, nuk është ai vullneti perëndis që realizohet në jetën e tij. Prandaj, shohim këtu që kjo e vërtet, ky autoritet, ky pushtet është i domosdoshëm për të mposhtur këtë demon. Vargu 16. Dhe ai bëri të 12-të tani e dëgjojmë për herë të dytë numrin 12, duke ju referuar 12 dishepujve, që është një referencë për Izraelin dhe dëshirën e vazhdueshme të Perëndis për të përdorur Izraelin dhe të përmbush qëllimet e tij, planet e tij, qëllimet e mbretërisë së tij me Izraelin. Kështu ai bëri të 12-të dhe Simonit ia vuri emrin Pjetër, dhe Jakobit birit e Zebedeut dhe Gjonit vëllait të Jakobit ia vuri emrin Baonerges, që do të thotë bi të bobullimës. Ata kishin pushtet. Dhe ajo që shohim këtu është se kemi të përmendur një shkëmb, Pietri, që në aramaisht do të thotë shkëmb. Dhe ajo që kemi këtu shumë thjesht janë dy gjëra. Vetëm atëherë kur kemi të vërtetën që është një shkëmb, do të kemi pushtet. Pra atë bobullim me qëllim që të përmbushim gjërat, qëllimet, vullnetin e perëndisë së plot fëqishëm. Kemi edhe dishepujt e tjerë këtu që janë përmendur në vargun 18. Andrea, Filipi, Bartolomeu, Mateu, Thomai, Jakobi i Alfeut, Tadeu, Simon Kananeasi dhe Juda Iskarioti, i cili edhe i trathoi. A i që shohim është se asgjë nuk e befasoi Mesian, a i e dinte se erdi në këtu bot për të vdekur dhe e dinte se do të trathohi nga njërzimi, dhe e dinte se dikush do të bënde këtë dhe kjo është Juda, Juda Iskarioti, tani do të shohim një tjetër të vërtetë rëndësishme për para se të përmbledhim. Le të shohim vargu 20. Ai erdhi pasi caktoi këta të 12-të, u kthye pra. Dhe thot: "Pastaj erdhi në shtëpinë e tij dhe përsëri u mblos një turm aq e madhe sa që as buk nuk mund të hanin." Tani, kjo është e rëndësishme sepse shohim dy gjëra. Njerëzit, dhe kjo është simbolik. Njerëzit nuk po vinin të ushqeheshin fizikisht. Ata nuk po vinin thjesht për të plotësuar nevojat e tyre. Ktu shohim se theksi vihet tek e vërteta, dhe kur ne e kuptojmë të vërtetën, atëherë do të merremi me thelbin, me bërthamën e problemit. Kështu do të jemi në gjendje të identifikojmë problemet frymërore. E mbani mend dikotomin ndarjen për të cilën kemi folur sot? Shpesh herë njerëzit fokusohen tek fizika në vend të frymërorës. Nëse kemi pjesën frymërore në rregull, fizika do ta gjej vet vendin e vet. Prandaj, shohim një tranzicion shumë të rëndësishëm në këto dy vargje në vijim që do të shohim. Pra, Mesia kthehet në shtëpinë e tij dhe në shtëpinë e tij ka pasur njerëz dhe njerëzit kanë ngrënë aty. E pam këtë më herët në kapitullin 2, që ta gram bletësit dhe më katarët po hanin dark me të. Por tani, ngrënia ka ndaluar për shkak të numrit të madh të njerëzve që kanë ardhur. Vargu 21. Dhe kur e morën vesh dhe pjesën në mes disa bibla e përkthejnë të afërmit e tij, disa miqtë e tij. Thjesht do të thotë ata që janë të afërt me të dhe unë besoj, që është një referencë për familjen e tij, për shkak edhe të asaj që shohim në vazhdim dhe që do ta mësojmë javën e kaluar. Por pika e rëndësishme është kjo. Dhe kur të afërmit e tij e morën vesh, shkuan ta marrin atë, sepse ata than, "Çfarë?" Fjalë për fjalë do të thotë të qëndrosh jashtë. Dhe kjo është një shprehje frazeologjike në greqisht që do të thotë nuk ishte në vete. Që thjesht do të thotë se ata mendonin se ky ishte i çmendur. Pse? për shkak se gjërat që i theksonte ishin kaq ndryshe nga ato që theksonte bota dhe për shkak se njerëzit kishin ardhur tek ai dhe e konsideronin sikush si Mesia atëherë familja e tij mendonte Perëndia nuk mund të veprojë në familjen tonë Perëndia nuk na zgjedh neve por ajo me të cilën duat ta mbyllësh kjo ju do të mahniteni se si Perëndia dëshiron të veprojë e të punojë në jetën tuaj në martesën tuaj në familjen tuaj në lagjën tuaj Nëse e ndihmoni veten tuaj për të bërë qëllimet e perëndis, prandaj lexojmë në këtë varg. Le ta shohim përsëri, vargu 21. Kur të afërmit e ti e morën vesh, shkuan dhe pastaj vjen një fjalë gojëa e fort për ta marr. Tani kjo është e njëjta shprehje që do të thotë të fusësh dikën në burg. Ata e kishin seriozisht për t'i dhënë fund asaj që ai po bënte. Dhe kjo është ajo që ndosht shpesh në botë. Perëndia fillon të lëviz dhe njerëzit lëvizin seriozisht kundër tij. Ata thjesht nuk e kuptuan se gjërat që ata mendonin se ishin të marra ishin pikërisht gjërat për të cilat interesohet Perëndia. Le ta shohim edhe një herë vargu 21. Dhe kur të afrimit e tij e morën vesh, shkuan për ta marrë atë, sepse ata than, nuk është në vete. Përveç se po futej në konflikt me familjen e tij. Por vargu i fundit, vargu 22, kurse skribët që kishin zbritur nga Jeruzalemi, çfarë thoshin ata? Këtë do ta shohim javën e ardhshme. Do të shohim se kemi një mësim shumë të rëndësishëm në lidhje me frymën e shenjtë. Dhe sot dua thjesht ta mbyll duke hedhur themelin për atë që do të mësojmë javën e ardhshme. Dhe ajo është ekziston një marrëdhënie e pandar mes kuptimit të, të vërtetës që është identiteti i Mesias dhe veprës së frymës së shenjtë. Dhe nëse ne nuk e kuptojmë Mesian, nëse ne nuk e kuptojmë qëllimet e tij, planet e tij, identitetin e tij, atë që ai erdhi të përmbush, atëherë fryma e shenjtë nuk do të veprojë në jetën tonë. Ai do të jetë si një huaj dhe ne me siguri nuk do ta kuptojmë se pse erdhi. Dhe do ta gjejmë veten duke folur kundër pikrisht atij që Perëndia dëshiron të na jap për të sjellë rendin e tij në jetën tonë. Shumë qartë. E shohim vazhdimisht për gjatë librit të Markut dëshirën e Perëndis për të sjellë ndryshim tek ne, një ndryshim të perëndishëm. Por nëse neve nuk jemi të fokusuar tek e vërteta, atëherë ky ndryshim dhe kjo e vërtet do të jenë shumë larg nesh dhe do ta gjejmë veten ton duke punuar pikrisht kundër planeve dhe qëllimeve të Perëndis. Prandaj, më lejoni ta mbyll me këtë pyetje. A po e kuptoni të vërtetën e shkrimit? A jeni të apasionuar pas fjalës së Perëndis? Apo i vini theksin tek gjërat që Perëndia dëshiron të theksoj në jetën tuaj? Apo thjesht po përpiqeni që Perëndia të bekojë mënyrën tuaj? Nëse po përpiqeni për këtë të fundit, atëherë nuk jeni ndryshe nga skribët dhe nga farisejt, dhe do ta gjeni veten duke punuar pikrisht kundër vullnetit të Perëndis. Po e mbyllim këtu, mirupafshim deri herën e ardhshme. Të dhe, dhe shërmi shpresojmë që mesajji i sotëm të këtë ndimuar për t'a kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrymit. Nëse një bekuar, ju inkurajon që t'a ndani këtë program në rridet uaj sociale, dhe me miqtë dhe familjarët tuaj. Mos harroni të na ndiqni sërish javën e ardhshme në, rish, në arshme, një program që do të na zbuloj pjesë të reja nga shkrimi i shenjt. Një program që do të na ndihmojë të kuptojmë mësimin në gjuhë origjinale dhe në kontekstin kulturor në të, të cilin janë shkruar. Deri javën e ardhshme, Zoti ju bekoft në emrin e Mesia Jeshuas, Jezusit, ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.